Një fjalë vetme ka fuqinë të ndryshojë tërë domethënien e asaj çfarë doni t'i tregoni një personi, pra çfarë nëse ai person është intervistuesi juaj. Të gjitha përpjekjet tuaja duke filluar nga gjetja një vendi të lirë të punës, dërgimi i CV-s, pritja e telefonatës për intervistë e tjerë, mund të shkojnë poshtë nëse e thoni një fjalë që nuk duhet. Veç kësaj, disa njerëz nuk e dinë se përdorimi i fjalës në një mënyrë në një intervistë i bën ata të tingëllojnë si adoleshent. Nëse dëshironi të tingëlloni si person i mbushur me vetbesim, atëherë duhet të zëvendësoni këtë fjalë me po dhe jo. Perfeksionist. Asnjëherë mos u përpiqni të glorifikoni fuqitë tuaja duke përdorur këtë fjalë që përdoret tejet shumë. Intervistuesi nuk është budalla dhe lehtë mund t'i njohë aftësitë dhe fuqitë tuaja. E mahnitshme. Shpeshherë keni tendenca ta përdorni këtë fjalë për të nënkuptuar pozitivitet, por ndonjëherë mund t'i ekzagjeroni gjërat duke e përdorur, merrni pak minuta kohë para se ta përdorni këtë fjalë për të kuptuar nëse me të vërtetë nevojitet. Jo, asnjëherë mos jepni ndonjë përgjigje monosilabike si po ose jo. Edhe atëherë kur pyetja është e thjeshtë dhe direkte, të supozojmë se përgjigja është jo, por kjo nuk do të thotë se duhet të ndalemi vetëm me një përgjigje të shkurtër dhe të ftohtë. Për shembull, nëse dikush të pyet, a dini të përdorni programin Excel, ju duhet të përgjigjeni: "A, nuk kam pasur mundësi ta mësoj ende." Urrejtjes.